takjem me një deputet, zotin Beg Berisha, mundum me pas takimin edhe dje me Ministrin e Drejtësisë, zotin Selimi, po dje kishte një agent që duke që të ngjeshur për këtë punë, nuk mujte me pas diqka konkrete. Po sot ndodhi? Po sot dje me lejmun që për sot në ora 11 e kije një takim, zyrtarisht mund është më shkua me bisedu për këtë qështje. Sot kesh aty, ke një mpritje shumë e mirë, bisedum për rastin, zotit Selimi më tregoj regullat shtetënore që i kemi, po unë e kom pas takime ma heret, me disa ministra, si për shemën me zotit Gleu Konjuca kom pas takim, edhe i e Denjeri që i ka pa bëndo. Kështë munduar e kështë përmend në organizatën e kombëve të bashkuara në takimin virtual, ma dje kështë ndaluar dhe këshiltarën e prezidentit të Serbisë. Po çfarë mendoni se mund të kryen si punë institucionet e Kosovës, ose a kërkua diçka konkrete nga zoti Selimi? Unë nga zoti Selimi vetëm kërkova si shteta si Kosovës, e kërkova konkretisht nga shteti onë që le të bojnë trysni sa më shumë të ndërkombëtarët, që t'jënë ndërkomtarët prezent, jo në Serbi, për le të morin ata rastin e vlajt tonë, le të morin bëkshyre, edhe le lipa le të bëhet transfer sa ma shpejt në Kosovë. Por arsye se, qysh në fillim, kur e morë vlajon e zirë me 3 janar 2020, pej fillimi deri me tash e kompasi prokurori serb, o ka munduat vetëm me bua mëntime, deklerata, të marrë deklerata të mshefta, të bo mëntime me dëshmitar. Ata janë duke i fabrikuar edhe dëshmit, edhe janë duke shpikur dëshmitar në këtë situatë? E vërtetësht. Janë duke shpikur dëshmitar, janë duke i marrë mënyrat mshefta, janë duke i ofruar edhe, kam dhe gjusë fundit, kam dhe informatës që janë duke ofruar edhe pare, edhe u kanë siguru e strehim edhe atjen në Serbi. O cila